të nisim si dush, të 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 ka institucione Kosova, një është presidenti, dy është kryetari kuvendit, tre është kryeministri. As kush në Kosovë nuk mund të jamohoj këtë drejt kushtetuese, institucionale, këtyre tre institucioneve ose individve që përfaqësojnë këto institucione, pavarësisht kush janë, që të jenë pjesë e procese. Do të kishte me qenë një veprim shumë antikushtetues nëse parlamenti kishte me dorë sot me thonë, do t'i thashë si president po flasë, ose individ, që ti nuk u dhënë të përfaqësojnë Kosovën dikur. Sepse ka drejt kushtetuese se të jetë përfaqësues i Kosovës edhe me kushtetut. Njëtë si kryetari i kuvendit, njëtë si kryeministri. Po thëmë qka kemë tentuar ne të bëjmë si qeveri, kërë kemë propozu këtë dokument. Në këtë dokument nuk përmendën emrat veçantë që jemi ne, përfaqësuesi qeverisë, po janë lënë zbrast edhe vendet për opozitë. Ne i kemi thonë opozitës dy gjëra, një që i kemi emru një individ si zotin Fatmi Limaj, i cili nuk njëhet për afërsi me presidentin Thaçi, për kundrazi, ka formu një parti kundështore të zotin Thaçi, kur ka qenë zotin Thaçi kryetari partisë, nuk e ka votu zotin Thaçi për president, e ka bojkotu dhe ka luftu votimin e zotin Thaçi për president, për në kundështim e LDK-në, cila ka luftu për me bo zotin Thaçi president. Ky ka qenë një sinjal, do të që ne po ofrojmë një individ prej qeverisë, cili ka ofërsi me opozitën, dhe ka një opozit me zotin Thaçi. Është ofruar një ekip e cila ka përvojë, disa prej nesh kanë qenë në shumë negociatat me Serbinë, do të të prej Rambujes, viteve 2004, 2005, 2006, pastaj në procesin e Vjenës, do të gjithë prej ne, që jemi në atë ekip, kemi pas një përvojë dikun me këto negociata, dhe kështu është paka shumë përveç përfasimit politikë, edhe kështu është me ndu kjo ekip, edhe që të japët të hapsirë opozitës tjetë pjesë e saj, edhe të japët të hapsirë opozitës që të votoj. Nëse opozita është e brengosën, që zëtë i tha që po merë vendim arbitrare në Bruxelles, për kështë kjo ka qenë edhe qasja jonë, të shkojmë, të ullem e atyre dhe të shkojmë se shka po bënë zëtë i tha që.